Përshëndetje për të gjithë, është flesh informativ i orës 8:30. Do të fokusohemi tek ngjarja e rëndë që ka ndodhur tek rruga Dritan Hoxha sot pas mesnatë, ku një 25 vjeçar është vrarë nga efektivët e policisë pasi nuk iu bind urdhrit për të ndaluar në laprak dhe kanosi policët. Ka qenë ora 1:45 pas mesnatë, ku policia konstatoi të riu në rrugë, i riu që u identifikua më pas si Klodian Rasha, u largua me vrap duke i drejtuar sipas policisë efektivëve një armë zjarri. Doriana Bezat është përsëri në lidhje të drejtë për drejtë në vendin e ngjarjes. Doriana, përshëndetje, linja për ty për informacionet më të ushtruara. Nisida në këto minuta, policia ka përditësuar informacionin në lidhje me ngjarjen e ndodhur pas mesnatë, ku sipas saj në vendin e ngjarjes nga qyrja imtësishme është gjetur një armë zjarri me krer dhe fishek, ku sipas policisë dyshohet se kjo armë zjarri i përkiste 25 vjeçarit. Por ajo është gjetur në rrugë, jo në dorë të tij. Sipas policisë, në njoftimin zyrtar thuhet se për shkak të ndriçimit të dobët, punonjësi i policisë është ndjerë i kanosur dhe ka parë se 25 vjeçari ka drejtuar një armë zjarri dhe në këto rrethana e ka qelluar, duke lënë fillimisht të plagosur dhe më pas në spital ai ka ndruar jetë. Por unë dua të ndalem pak tek dinamika e ngjarjes dhe në rrethanat të cilat ka ndodhur. Ndodhem këtu në një rrugicë që kryqëzohet me rrugën Dritan Hoxha dhe fundi i kësaj rrugice është shtëpia e 25 vjeçarit, që në këto momente ka hapur dyert e mortit dhe shumë familjar shkojnë në banesën e tij. Unë pak minuta më përpara kam qenë në banesën e tij, kam kontaktuar me babain i cili më tha se është i shokuar, nuk mund të shprehet se çfarë ka ndodhur, por se do të pres një njoftim zyrtar nga prokurori i çështjes që t'i komunikoj se çfarë ka ndodhur me të birin vetëm pak orë më përpara dhe pastaj do t'jap një prononcim për media. Kam folur gjithashtu edhe me shumë shok të tij, po ashtu edhe fqinj, të cilët thonë se vërtet 25 vjeçari ka pasur një precedent penal në 2016-ën ku është konfliktuar fizikisht me një bashkëmoshatar dhe u akuzua nga policia për heqje të palishme të lirisë, por përpos këtij rekordi, le të themi, palishmërie, nuk ka pasur asnjë problematik tjetër. Ka qenë i papunë, nuk ka sjell probleme në lagje, njohin si djalë të qetë, është me origjinë nga Puka, djali më i vogël i familjes Rasha, ka dhe dy vëllezër më të mëdhenj, ndërkohë që policia mban të shoqëruar punonjësin e policisë i cili është edhe autori i kësaj ngjarje. Policia, shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat dhe prokuroria po koordinojnë veprimet e tyre për të zbardhur plotësisht të ngjarje dhe për të parë nëse kanë qenë brenda kuadrit ligjor dhe brenda gjithë protokollit veprimet e punonjësit të policisë. Do shihet nëse ai i ka ezauruar gjithë masat e tjera të nevojshme që duhet merrte përpara se të qëllonte në drejtim të 25 vjeçarit dhe në përfundim të gjitha këtyre analizave do jepet edhe vendimi për të. Në ndim të hetimit do të vinë edhe kamerat e sigurisë, siç e theksova kjo rrugicë ka ndriçim të dobët, është një rrugicë le të themi qorre, është e mbyllur në fund me shpinën e 25 vjeçarit, por në hyrje të rrugicës është një biznes që funksionon si servis makinash, i cili ka kamera sigurie në të katër anët e tij dhe këto kamera sigurie janë sekuestruar nga policia fill pas ngjarjes, po analizohen për të parë qoftë veprimet e 25 vjeçarit, ashtu dhe veprimet e punonjësit të policisë për të dalë një konkluzion nëse kemi të bëjmë me një kalim të kompetencave të policisë apo jo. Doriana, edhe diçka, sa ka zgjatur e gjithë faza kundërshtimit, le të themi kështu, të punonjësit të policisë deri në momentin që ai më pas ka përdorur armën në drejtim të 25 vjeçarit dhe pse gjitha kjo në rrugicën e shtëpisë?
Nuk kemi një informacion të qartë nisida se sa ka zgjatur. Në njoftimin zyrtar, policia thuhet vetëm se punonjësi policisi ka bërë disa herë thirrje, por nuk dihet sa ka zgjatur ndjekja e 25 vjeçarit. Dhe siç e theksova, kjo është rrugica e shtëpisë. Trupi i pajet i tij është gjetur pikërisht tek cepi i këtij muri, pikërisht këtu, dhe mund të themi është diku te 100 metra larg banesës së shtëpisë. Dhe siç e theksova, kjo rrugë të çon vetëm tek shtëpia e tij. Ka dhe një rrugicë që lidh me disa shtëpi të tjera, por rruga drejt të çon vetëm tek shtëpia e tij. Dhe menjëherë sa është futur në rrugicë, sipas policisë nuk i është bindur urdhrit dhe ka kundështuar punojësin e policisë, dhe në këto rrethana është qëlluar dhe më pas në spital ka humbur jetën. Faleminderit Oriana për informacionin. Faleminderit juve. Këto ishin informacionet më të fundit mbi ngjarjen e ndodhur tek rruga Drita Noxha në kryeqytet. Shkojmë në një hapësirë publicitare.